Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kërkuar marrjen e masave urgjente për të përballuar situatën e COVID-19. Në një takim me mjek, specialist dhe antar të task force-së së ngritur pranë Partisë Demokratike, u ngrit shqetësimi për numrin e ulët të testimeve, ku Shqipëria është vendi i fundit në rajon, mungesa e pajisjeve, mos trajtimi siç duhet të infektuarve që nuk hospitalizohen dhe mungesa e një plani për menaxhimin e valës së dytë të COVID-19. Vazhdon largimi masiv i mjekëve dhe infermierëve. Nuk janë zëvëncuar me të ri, u përmend shembulli i shefjet ndroqit ku kanë shkuar 50 infermier dhe janë larguar 40 pas javës parë për shkak të kushteve mizerabël që përbëjnë një rrezik për vetë shëndetin e personalit shëndetësor, se e dim që kjo është një problem konstant i mjekëve dhe infermierve që kanë vazhduar shërbimin aty. Dhe ndërkohë, paketa që u trumbetua me të madhe e ndihmës 1000 euro për mjek ka qenë sporadike, diskriminuese dhe jo e plotë. Basha nënvizoi se qeveria dhe institucionet dështuan në menaxhimin e situatës. E gjithë vëmendja e tyre u përqendrua te tendra sekret dhe jo tek marrja e masave, duke zeruar sakrificën e qytetarëve, qoftë sa i përket aspektit shëndetësor, por dhe ekonomisë individuale të shqiptarëve. Ka kohë për të marrë me përgjegjësitë e drejtanishme, ka kohë për të marrë me përgjegjësitë për këtë momenti, po në këtë moment çdo orë që humbet me propagandë, me llafe boshe, me premtime të pambajtura, me para që nuk shkojnë tek shëndetësia, që nuk alokohen apo rialokohen për të paguar mjekët, për të bler ilaçet e dhura, për të bler aparaturat e dhura, për të rimbursuar koston mesatare për 1 milion lekë vjetrash trajtimit të çdo pacienti, çdo minutë që harxhohet të kohë, na kushton jetë njerëzish, na kushton shëndet, do na kushtojë shumë më shtrenjt. Një aspekt i veçantë ku u ndal kryetari i Partisë Demokratike ishte edhe hapja e shkollave, e cila pritet të rëndojë situatën e përhapjes së COVID. Pasi masat e marra janë gjysmake, u refuzua testimi mësuesve dhe siç u faktua që në ditët e para, me 10 mësues rezultuan të infektuar. Mësuesit janë pa maska, dezinfektantët për fëmijët që duhet i blenë prindrit në shumicën dërmuese mbi 50% e popullsisë nuk ja del dot, se një dezinfektant bën minimalisht 3000 lekë. Një familje me 2 fëmijë në shkollë duhet paguajë 6000 lekë dezinfektanti, ndërkohë që gjysma familjeve shqiptare nuk harxhojnë dot më shumë se 150-200 lekë në muaj për ushqimin dhe për gjithçka tjetër. Përballë kësaj situate, kreu i Selis Blu paraqiti një paketë me propozime konkrete për rivendosjen në kontroll të pandemisë, e cila do të marrë formë përfundimtare deri në fund të javës, ku përfshihet të përgatitet paketa e rimbursueshme, diagnostikim, mjekim për pacientët që janë me COVID pozitiv, investim në pajisjet laboratorike, diagnostikuese dhe trajtuese për pacientët, rritjen e kapaciteteve testuese, minimumi me 5 herë, mesatarisht 2500 testime në ditë, sigurimin e vaksinës anti-grip nga kompanitë prestigjioze dhe ofrim falas për kategoritë në rrezik. Bashkëpunim me vendet e Bashkimit Evropian, Gjermaninë, Italinë, por dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të siguruar vaksinën kundër COVID-19, një produkt cilësor efikas edhe në kohë. Testime masive dhe të rregullta të mësuesve, të sigurohen maska falas për mësuesit, maska dhe dezinfektantët për fëmijët që vijnë nga familje në pamundësi ekonomike.